Pas pauzës për zhvillimin e ligës unike, basketbolli shqiptar rikthehet për sprintin final në kampionat, përpara play-offit. Ditën e enjte janë luajtur ndeshjet e javës së 20 të Superligës në basketbol për meshkuj. Teuta Basket, një nga ndeshjet e kësaj jave, është mbyllur me fitoret e djemve të detit, me rezultatin 101-84. Djemët e Teuta Basket arritën që të mundin në shtëpi Kamza Basket, që me këtë humbje zbret në vendin e 4-t. Ndeshja u komandua totalisht nga djemët e detit. Një ndeshje që Teuta e kryesoi që në nisje dhe mbajti fuqishëm në të 4-ta periodat e saj. Për Dursakët u dalua Bako me 27 pik, Memçaj me 25 pik dhe Gorea me 23 pik. Teuta Basket po vijon me fitore nga një randeshje në tjetrën, duke treguar rëndësinë e saj në basketbollin shqiptar vitet e fundit, me plot 14 trofe të fituar. Renditja e deritanishme në kampionat është Beslidhja 36 pik, Teuta 31 pik, Tirana 31 pik, Kamza Basket 29 pik, Vllaznia 29 pik, Apollonia 27 pik, Flamurtari 25 pik, Partizani 23 pik, Elbasani 23 pik, Fieri Basket 19 pik dhe Skënderbeu 18 pik.